Besoj që tani është momenti që duhet të fokusohemi sepse Tirana është shumë e rëndësishme për t'u shërbyer. Jo, zonja Kuko, ju jeni keni qenë një nga bashkëpunëtorët më të afërta të zotit Veliaj dhe mbështetëse e tij dhe ai ju ka mbështetur ju, dhe kjo ka qenë publike. Do të thënë, si e keni për përjetuar arrestimin e tij? Shiko, në nivel personal, patjetër që është diçka që të krijon një gjendje jo të mirë. Në nivel personal, Erioni ka qenë një shok shumë i mirë, jo vetëm i imi, po i të gjithëve. Stili i punës së tij ka qenë jashtëzakonshëm, dinamik në maksimum, detajist në maksimum, i palodhur në maksimum për sa i përket gjërave që do duhet të realizoheshin, dhe kjo dukej sepse ishte gjithmonë kudo. Megjithatë, nga ana tjetër, drejtësia ka punën e vet, kështu që unë dua të jem shumë e kujdesshme për të mirën e të gjithëve, edhe të Erionit vetë, që mos jap asnjë koment lidhur me pjesën e drejtësisë. Do nuk lidhet me atë vendimin e zotit Rama që asnjë nga ju nuk duhet të komentoj? Jo, unë e kam mbajtur të qëndrim që dhe zoti Rama ka shumë të drejtë ta thotë gjë, sepse ne jemi nëse ka një dell shtetari tek çdo njeri, shtetaria të imponon të respektosh ndarjen e pushteteve. Për te opinioneve personale që mund të ketë dikush. Të gjithë ne kemi opinionet tona personale, kemi bindje personale lidhur me çështje të caktuara, nëse janë të drejta apo të padrejta në terma subjektiv. Po kur jeni një detyrë publike dhe kur e shikon nga aspekti publik, pastaj duhet patjetër që të përfshihesh në të gjitha ato kolonat e shtetarisë. Dhe unë do doja që, më fal, ndjes, do doja jo, që më tepër të flisja si shtetar se si politikane. Sot që kaluan shumë ditë, jeni penduar për të protestën që bëtë te SPAK-u për mbas arrestimit të zotit Veliaj? Unë s'kam bërë ndonjë protestë te SPAK-u. Ju s'keni qenë? Bie pre e spekulimeve si në stock exchange, ashtu dhe në politik, nuk besoj se e ka shumë të gjatë. Në aspektin jo vetëm teknik, po të lutem më shpjego pak faktin që në listën e kandidatëve në qarkun e Tiranës ka shumë nga bashkia. Duke të futur dhe ty që të çuan në Korçë, aty është nënkryetari, aty ka disa anëtarë të Këshillit Bashkiak, aty ka disa drejtor, do të thënë Indrit Brahimllarin që kisha para jush, anëtar i Këshillit Bashkiak. Halit Valteri, Seferi si nënkryetar. Ç'është është kjo? Do të thënë ka një gjë. Pse të mos jenë? Do të thënë këto janë figura jo, të pse mos jenë, po çfarë ka ndodhur? Pse? Sepse herë të tjera nuk kemi pasur kaq shumë figura. Kush tha? Nga Këshilli Bashkiak dhe nga bashkia, patjetër që ka patur figura. Dhe në 2021-shin kam qenë unë nga Këshilli Bashkiak, kanë qenë disa kolegë të tjerë. Së basi një deputet, sot me këta bëhen deputet, ju do bëheni deputete. Dakor. Sepse, pra, shiko, Këshilli Bashkiak është një fidanishte, e cila është parë gjithmonë si mos harroni që zonja Spiropali del nga Këshilli Bashkiak i Tiranës. Disa kolegë të tjerë dalin nga Këshilli Bashkiak i Tiranës. Aty ka nisur rrugëtimi politik. Aty është ajo Është një fidanishte e cila të mëson deri diku se si funksionon karantina e politikës, ë? Gaveta e politikës. Gaveta. Gaveta ah, e bukur. Gaveta e politikës është Këshilli Bashkiak. Patjetër që po, është një ngjitje shumë graduale që pastaj të të pjek për të shkuar në po nivele të tjera. Si shikon ti zonja Kuko? Si shikoni ju këta se karriera juaj politike është natyrale dhe graduale. Graduale. Po këta që direkt pam deputet. Unë besoj që kanë edhe ata vlerën e tyre. Janë njerëz për shembull që mund të kenë impakt në komunitetin nga vinë dhe meritojnë që të jenë. Janë figura publike të cilët nuk kanë qenë në politikë, por kanë qasje në komunitet. Çfarë lloj kryeministri është Edi Rama? Edi Rama është kryeministri që do ta çoj, po e çon në fakt Partinë Socialiste në fitoren e saj të 10 si kryetar partie. Do të nga fitorja në fitore. Është kryeministri, po kështu i bie. E mban mend atë shprehje nga fitorja në fitore? Ai mend, po. Nuk besoj që ai atashohet absolutisht me atë lloj mentaliteti, domethënë. Jo, e tha dhe vetë ai nga këto podcastet, ne tha, shkojmë për fitoren e 10 tha. Do të nga fitorja në fitore. Ky është fakt, me një fjalë, më quaj si të duash. E para dhe e dyta është kryeministri i cili vizionin dhe obsesionin e tij ka firmosjen e traktatit të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Dhe një person që e ka të vendosur aty piketën, unë besoj që ja vlen në radhë parë të ndjekësh dhe në radhë të dytë. I beson Edi Ramës? Patjetër që po, absolutisht. Tani, duke qenë se ju jeni një njohëse shumë e mirë e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe ka qenë. pjesë edhe e e detyrave që keni pasur, detyrave politike. Si po shkon NATO? Po shkon drejt mos ekzistencës? Nuk dua ta besoj këtë gjë. Unë NATO-n e njoh shumë mirë sepse po thash që kam qenë në në proceset e integrimit në NATO për një kohë shumë të gjatë, bile kam qenë 2 vjet përpara hyrjes në NATO dhe 2 vjet pas hyrjes në NATO, kështu që e kam parë dhe si është mos jesh një vend i NATO-s dhe e kam parë dhe si është të jesh një vend i NATO-s. Atëherë? NATO është një aleancë politike dhe jo, jo vetëm ushtarake. Po sigurisht. E cila ka një peshë shumë të rëndësishme në krijimin e stabilitetit, sidomos në ato që quhen shatter belts, pra pikat e çarjeve të gjeopolitikës. Domethënë, gjithmonë Europa ka një sa vite, 85 vite pa, pa luftë, domethënë vetëm tani kemi problemin e Ukrainës që kemi luftë në territorin NATO ka bërë vetëm Kosovë, no? Po. Kështu që 85 vite, po ka bërë luftë. Ka bërë, po nuk ka nevojë se si thotë Sun Tzu-ja, lufta më e mirë është ajo që nuk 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 luftohet. Është ajo që kalohet pa u luftuar, që do të thotë që lufta e ftohtë ke fjalën. Parapërgatitja dhe prezenca e NATO-s dhe të gjitha strukturat që NATO ka dhe stërvitjet e vazhdueshme që jo, okay, po, si... dhe negociatat politiko-ushtarake janë ato që mbajnë Trump po e se e mbylli zërin e Amerikës? Prandaj po them që jemi në një situatë shumë shumë të pasigurt gjeopolitike. Jemi në situatë të pasigurt. Uh, unë shoh një izolacionizëm të shteteve, shoh një rikthim të Amerikës? nga globalizmi në shtetet kombe, uh, shoh një një rikthim të merkantilizmit, uh, që gjë që s'kishte ndodhur për shumë vite. Uh, këtu po flas në analizë të ftohtë. Shoh një detant gjithmonë gjeopolitika dhe shtetet dhe me një po fjalë. Kjo vetëm për shkak të Trumpit? Bota kalon, nuk besoj se është vetëm për shkak të Trumpit, besoj që është për shkak të disa gabimeve shumë të mëdha që janë bërë dhe nga shumë aktorë dhe faktorë, nuk dua të vendos. Në Amerikë? Nuk besoj se duhet përmendi vetëm. Besoj që bota arriti në një moment ku paqen e mori shumë të mirëqenë. Mirëpo siç thotë ajo maksimë e vjetër, thotë kohë të vështira krijojnë njerëz të fortë, kohët e fortë krijojnë kohë të mira dhe kohët e mira krijojnë kohë të vështira. Ah, sa bukur. Kështu që besoj që jemi tani në këtë ciklin e Domethënë ajo paqja 35 vjeçare që nga rënia e murit e e murit Berlinit e bëri botën dhe mungesa e leadershipit Po mungesa e leadershipit vjen nga që nga kjo paqja? Pra, domethënë mungesa e leadershipit. Po lexoja këtë librin e Kissingerit Leadership, është një libër i mrekullueshëm. Jo diplomacia. Është libri i fundit që ai ka ka botuar përpara se të ndronte jetë dhe në fakt meqë ra fjala do doja shumë që të ishte gjallë, që të dëgjoja analizën se se çfarë do thoshte për botën. 100 vjeç vajte jo Romina. E po është një nga mendjet më më brilante, një nga nga profesorët të paktën të mi shpirtëror që e kam gjithmonë pikë referimi. Dhe të mendosh që presidenti Bamir Topi ka biseduar 2 orë me të kur ishte në detyrë. Është një fat i jashtëzakonshëm. Është një nga një nga gjërat më të mrekullueshme që mund t'i ndodhte. Dy fiksime e kam patur për të për të takuar uh, Henry Kissinger dhe Madeleine Albright. S'munda dot, kështu që Madeleine Albright nuk e ke takuar? Nuk e kam takuar, sepse ajo u tërhoq u tërhoq nga politika kur unë ende po, isha në Ti e di që babai i saj ishte ambasador Edhe në Shqipëri? E di. E di. Ah. Se kam lexuar biografinë e saj, Madame Secretary. Madame, Madame Secretary. Uh, e kam e kam lexuar dhe në librin Leadership tani të Henry Kissinger aty janë disa personazhe që ai analizon, është Konrad Adenauer, është Margaret Thatcher, është uh, ai kryeministri i Singaporit. Dhe kur flet tek Adenaueri, se si ai kaloi nga burgjet e Hitlerit në kancelarin që çoi Gjermaninë pas vetëm pas 10 vitesh pas falimentimit dhe poshtërimit në fakt që u bë me gjithë ato në themelimin e Komitetit të Çelikut bashkë me Schumanin, ti arrin të kuptosh që Europa ka patur burra dhe gra kaq të mëdhenj. Sa ende kemi hijet e tyre në në. Dhe ata që janë aktualisht nuk janë në atë format. Ata që janë aktualisht e kanë menaxhuar, kanë menaxhuar S'ka më Thatcher. Madhështinë, S'ka më Thatcher, zonja Kuko. Po pra, pra kemi nevojë urgjente, imediate, që Europa të ketë një rikthim të lidershipit dhe të vendimmarrjes. Kam shpresë te kancelari Merz, me thënë të drejtën, sepse Merzi mbajti një qëndrim E takoi Berisha, ju s'e keni takuar akoma? Nuk e di nëse e ka takuar apo ka bërë një foto op, po tashi në foto e dim si funksionon ajo gjëja. Kur po flasim për takim, flasim për takim, jo për Kur do takojë kryeministri? Besoj shumë shpejt, patjetër. Patjetër, sepse a do kemi komunitetin politik europian në Tiranë në fund të majit, kështu që prisni surprizat e radhës. Tani, edhe për ta mbyllur se më po më pëlqen aq shumë kjo biseda, po, sidomos kjo international, mm. po më pëlqen aq shumë dhe më vjen kështu që e kam fokusuar te te zgjedhjet, domethënë nuk del këtu. Për Kosovën, më thuaj me tre fjali, çfarë parashikon? Nuk mund të ta them ende se çfarë parashikoj për Kosovën, por ajo që parashikoj, do doja të ndodhte në Kosovë është përfundimi më në fund i dialogut. Ë avancimi i Kosovës në agjendën që BE-ja ka përcaktuar për të. Ne duhet të jemi shumë të qartë që marrëdhëniet e forta me Amerikën, sepse Kosova është një vend i cili pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pa Kurti e bëri armik. Pra, urgjentisht urgjentisht normalizimi dhe forcimi i marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara dhe linjëzimi me politikën e BE-së janë imediate, sepse duhet që Kosova të avancojë, të ecë përpara në proceset e integrimit. Ne nuk mund të kemi luksin që të zvarrisim ende proceset dhe kaq mund të them për momentin. Kaq mund të thuash? Për momentin. Dike shumë, po nuk the asgjë. Jo, për momentin kaq shoh në horizont. Nuk dua të spekuloj. Jam nuk do spekuloj kurrë, jam larg spekulimit. Jo, fakti që kryeministri i Shqipërisë nuk komunikon me kryeministrin e Kosovës, nuk komunikon. Jo. jo. Komunikon, po komunikojnë këtu si dy që i është thyer zemra, por nuk ngjit më. Jo, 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 nuk është çështje dashurie dhe emocioni kjo, nuk ka lidhje fare me fjalë, ata komunikojnë kur vjen puna për çështje. Atëherë për ta mbyllur këtë të ekziston mundësia e kthimit të diskutimit të ndryshimit të kufijve? Nuk di ta them këtë gjë, nuk ka sinjale për ta thënë këtë gjë, kështu që kur të ketë ose nëse do ketë, që nuk e di. Për ta mbyllur fare, qoftë se Partia Socialiste humbet zgjedhjet ose kështu entuziazëm, entuziazëm, po ka edhe një opsion tjetër që humbet zgjedhjet Partia Socialiste. Ku është ky opsion? Si, opsionet matematikore, zonja Kuko? Nuk ka një opsion. Ju keni studiuar për psikologji, po shkenca ekzakte është shkencë ekzakte? Kam studiuar për psikologji kognitive, që është e gjitha statistikë e sjelljes njerëzore në fakt. Nuk ka lidhje fare me pjesën e terapisë. Ka të bëjë me parashikimin e sjelljes njerëzore. Është ajo që ndodh sot me algoritmet, kështu që Bëj një parashikim për kryeministrin Rama atëherë. Po, pas zgjedhjeve unë thash, unë thash kognitivizëm, jo orakull, kështu që nuk bëj parashikime. Po megjithatë nuk ka një opsion që PS-ja të humbasë zgjedhjet. Në qoftë se do t'u duhen disa mandate, me cilën mund të bënit koalicion? Nuk ka një opsion që PS-ja të humbasë zgjedhjet. Pse do përgjigjeshe ti do thoshe përpara Edi Ramës që unë mendoj që ne jo, jo, do kjo, kjo është diçka që unë unë realisht po ka ndodhur 2009-ën, mo, ka ndodhur 2009-ën. 66, 70 dhe 4. Jemi shumë larg 2009-ës, jemi në 2025-ën. Domethënë ka ndryshuar kaq shumë, ka rrjedhur kaq shumë ujë. E thashë një herë, po po e them përsëri, zonja Kuko pozitivisht, ë, je e rafinuar. Pozitivisht. S'ke parë si politikane. Nuk e parë gjë akoma. E the dhe ti këtë gjë, e the dhe ti këtë gjë. Po, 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 po. Ë një mesazh për zgjedhësit, për ata që do duhet të votonin ty? Meqë jemi në... Unë nuk jam në fakt në pjesën e listave të votimit, sepse listat e mbyllura. Megjithatë, mesazhi im për ta është çfarë unë do të do të do doja t'ju jepja si mesazh, është që jam aty vetëm për t'ju shërbyer dhe besoj që komuniteti është pjesa më e fuqishme dhe më e rëndësishme e e një politikani. Kështu që unë mezi pres në fakt të shkoj, të filloj takimet me ta, të filloj të dëgjoj të gjitha problematikat e tyre dhe pastaj për Korçën për të zbatuar një vizion tjetër, të ri, të asaj Korçës europiane që folëm edhe me një bujqësi të zhvilluar, të Korçës si një, pse jo, si një hub të teknologjisë së informacionit dhe të inovacionit, qyteti ka gjithë potencialet për ta bërë këtë gjë, si një vend me një potencial turistik të jashtëzakonshëm, të pashfrytëzuar, me pistat e skive, me turizmin dimëror dhe me çdo gjë tjetër, kështu që unë në Korçë shkoj me një kartë shumë të qartë të zhvillimit ekonomik edhe jo vetëm me fjalë boshe politike. Okej, të falenderoj shumë për këtë bisedë të këndshme, po më ka pëlqyer pjesa international. Do ta po do ta do ta kryejmë next time. Okej, okej, me të vërtetë me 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 shumë kënaqësi. Faleminderit. Kënaqësi. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.